Pas 24 vjetëve nga pushkatimi prej diktaturës i dy poetëve Genc Leka dhe Vilson Bloshmi, vllai i këtij të fundit Bedri Bloshmi arriti të gjejë në arkiva proces verbalin e vdekjes dhe një seri dokumentash sekrete dhe i publikoi ato në një libër. Titulli i librit është vetë titulli i dosjes sekrete mbi përndjekjen, arrestimin, hetësinë, gjyqin dhe ekzekutimin e Vilson Bloshmit, dosja formulare kategoria 2A numër 840. Kam gjetur proces verbalin e pushkatimit. Se si ka firmosur Spiro Koleka, Haji Leshi, janë disa emra që duke një vetëm. Edhe e kam bezier. Ata kanë diskutuar 5 orë, kanë diskutuar për një dekorat. Pika e tretë ishte, ori kemi një dy dënor me vdekja, si të bëjmë atë. Pas e kam thënë, është vetëm një shprehje, thot Haji Leshi, që këta janë familje, armiq, dhe nuk e duan socializmin. Kaq. Dy poetët u pushkatuan më 17 korrik 1977 për motive politike si kundërshtar të regjimit. Vilsoni ishte atëherë 28 vjeç në kohën e arrestimit dhe pushkatimit dhe la pas një vajzë të mitur vetëm 1 vjeç. Në dosjen formulare të Vilsonit gjenden dokumente të rralla sekrete nga sigurimi famkeq i shtetit, pseudonimet e spionëve të tij, vendimi i arrestimit, marrja në pyetje hetuesisë, akt ekspertime dhe poezive të tij nga tre studiues të letërsisë asaj kohe, akuza për agitacion dhe propagandë, vendimet e Komitetit Partisë Punës dhe trupit gjykuës për dënimin e tyre me vdekje. Tu ka bashkëpunëtorësi, ka shënime nga Hysni Kapi, nga Mizaldia, nga Mitin Mito, nga Sako Rama, gjitha komunistë, kuptohet, edhe plus ata të librazhit, nga sekretari i parë i librazhit, Sotir Koçollari, ka mbledhur 18 sekretari partije, edhe kanë vendosur që biles, a shpreja e funit, e Sotiri thot që Vilsoni është me i zgjuar me të tjerët, edhe dikje për pushkatimi, para nuk e paran aktin. Bedri Bloshmi është një ndër shumë të paktet autor librash me dokumente mbi diktaturën komuniste. Pas pushkatimit të vllajit, dënimi i tij me vdekje u shndërrua në vitet e gjata burgimi në burgje dhe kampe pune torturuese. Ai thotë se ende strukturat e sigurimit të shtetit janë në këmbë, pengojnë zbardhjen e krimeve të tyre, fshehin dhe zhdukin dokumenta me shpresën se gjithçka do të harrohet, duke i futur viktimat e tyre në një rreth vicioz ku humbet shpresa. Un kam 33 informacione vend pushkatime. Se isha 50 vje. U ma punë me nërë. Dhe kam gjithë njërë. Ku foma? Këta nuk duan. Sepse këta do zbulojnë krimit e përbëllare tyre. Nuk i bën njëri të gjera. Dari ca njëre që s'kan lidhe fare me persekutimin, pas njëre, e thonë, na vjen keq, më këtu i rritojmë, këtë, na vjen keq se kanë vojdo këta. Jo ta thoshi ta themun këtë e themunër e thot burgosit e tjerë. Pushkatimi Genc Lekës dhe Vilson Bloshmit është vetëm një ndër mirat të tjerë, sipas statistikave të pjeshme nga organizatat e të përndjekurve politik. Diktatura komuniste vrau si kundërshtar politik 5500 persona, burgosi rreth 30.000 vetë për motive politike, internoi rreth 60.000 persona të tjerë. Diktatura vrau dhe burgosi 310 klerik dhe besimtar, shkatroi 220 institucione fetare. Përveç vendasve, diktatura komuniste pushkatoi edhe 95 shqiptarë Kosovës dhe 64 shtetas të huaj, si dhe burgosi 1250 persona me komsi jo shqiptare, mes të cilave 38 zonja nga shtetet e tjerë. Për Zërin Amerikës, Ilirjana Golli, Tiranë.